Një dit pas i ambasadori Amerikanë e cilësoj të mirë procesin zjedhor të 25 prilit, duke përseritur se Washingtoni i njohë ato dhe uroj fituesin, Presidente i Meta reagoj publikisht, duke nënvizuar se asgjë nuk kanë baruar. Pa për mendur emra, kreu i shtetit nga rkon me përgjajsi këpër cilë i dene lojës së mbyllur. Gjdo kush që mbështet e orin e faktit të kryer, duke shpërshëndruar vëmëndin nga proceset të ankimore dhe timore penale në proces, është bashkëfajtor në cënimin e klimit të besimin dërmjet palve, në cënimin e standarteve të këti procesi zjedhor, para, gjatë dhe aktualisht. Në përmjet një postimi në Facebook, me ta flet për probleme dhe krime zjedhore. Për post një stepe sprilit, që fatë mirësi shkoj qed dhe pa problematika serioze, të gjithu bëndë dëshmitar dhe për ditë poshtohen dëshmit publike dhe provat se kjo proces zjedhor ka patur problematika, numri krimeve zjedhore u rritë ndjeshëm, kumblerje votët su këthyë në fenomen masiv, Presidenti kërkon që këto krime zjedore të hetohen, dërsa i bëndhiri organeve kompetente të shqyrtojnë me pa ansi gjdo ankes të subjekteve politike. Êshtë e për e rëndësishme që gjdo votë të numërohet e rinumërohet me transparentës dheri në fundë, si pas koti zjedorë. Êshtë e rëndësishme që gjdo fakt e dhënë material zjedorë të këshyre të verifikohet me objektivitet e pa ansi, asë gjë nuk ka përfunduar. Për sa kohë nuk është shpallur rezultati përfundimtar, jemi ende në proces zgjedhor në nën vizion presidenti, që kërkon nga drejtësia të veprojë shpejt, me qëllim që kush bleu vota të mos futet në sallën e parlamentit.